Agron, posa u largua njëri prej nën kryetarëve të partisë, zotri Nevzat Bejta, në këtë moment u larguan nga partia, edhe pse në deklaratën që e pati më herët, zotri Osmani, tha se mbledhja do të zgjatë deri në orët e vonë të natës. Ne do të jemi sigurisht këtu, por ju po të informoj se zotri Bejta posa u larguan nga vendi. Nëse ke ndonjë pyetje për na. Po, si pas asaj që ka rritur të kuptosh, a do të ketë një vendim përfundimtar sonte, sepse vetëm edhe një ditë ka ngelur drejt e skadimi a fatit për formimin e kabinetit të ri qeveritar? Në deklaratën e ti, zotri Osmani, nuk ishte aq precis dhe i qartë, se ai të vetëm gjë që tha, besoj që e dëgjuan edhe shikuesit, se kryesia qendrore e BDI-s po bisedon dhe në tavolini ka të gjitha 5 opcionet. Pra të shkoj në koalicion me VMRO dhe PMN-in, në koalicion me LSDM-n, apo të qëndroj jashtë qeveris në opozit, ose të shkot në një qeveri të zgjeruar, apo qeveri teknike, dhe opcioni i 5, si që ta zotri Osmani, të shkot në zgjedhje të parakoshme parlamentare sërisht. Pra, nuk ka asgjë konkrete ende. Mirë, Furkan, të falenderoj për këto informacione, gjithsesi nëse është e nevojshme, dhe të lidhemi përsëri drejt për drejt nga Reçica e Vogël. Atëherë ne vazhdojmë me informacionet të tjera,